Suleiman Aga ka për shkon, dera e madhe se kanë zon. Krau i ti si deg ahu, syni ti u vill sabahu. Këtu ku shpeshherë jehon fjala e bukur shqipe, fal penos së artë e mendjeve të ndritura të autorëve shqiptar, strategu dhe bursh shtetasi Suleiman Vokshi. Kështu titullohet monografia autorit Shefqet Sanasi, që u përurua në salën solemne të Pallatit të Kulturës Asim Vokshi. Dashamir të fjalës së shkruar, studiues, miq e familjar të autorit, morën pjesë në këtë ceremoni përuruese. Për figurën e ndritur, Suleiman Vokshin dhe libri në përgjithsi, foli Alban Dobruna. Përmban 9 kapituj, ku përfshihet jeta dhe veprimtaria e Suleiman Vokshit, si edhe familjes Vokshi, tuk fillu prej fisit thaq, e deri tek vdekja e Suleiman Vokshit, njëri nga themelusit dhe drejtusit kryesor të lidhjes shqiptare të Prizrenit. Suleiman Vokshi, si që ka quhet edhe profesor Skënderizaj, ka qenë revolucionari më i madh i lidhjes shqiptare Prizrenit. Ai ka qenë ndër organizatorët kryesor të madhe qeshor 1878, drejtusit kryesor të saj, si edhe organizatori i vrasjes së Mehmet Ali Pasha Magjarit në Gjakov nga 3 shtatori deri në 6 shtatori 1878 së bashku me Ahmet Kuronicën, Ali Bërnezën edhe shumë partnerët e tjerë. Monografia profesor dr. Shefqet Sanhasit me titull Strategu Bursh-shtetasi Suleiman Vokshi është disertacioni magistraturës e tij mbrojtur publikisht në Fakultetin Filozofik të Universitetit të Prishtinës në vitin 1986. Trajtesa shkencore për Suleiman Vokshin, ministrin e parë të mbrojtjes në qeverinë e parë shqiptare pas asaj të Skënderbeut, paraqet një ndime serioze e shumë të vlefshme për historiografinë tonë. Autori trajton në mënyrë të drejtë me kompetencë shkencore njëri ndër organizatorët dhe udhëhecit më të shquar të lizjes shqiptare të Prizrenit. Ky organizim u bën në patronatin e kryetarit të komunës së Gjakovës, Ardian Gjini, i cili në fjalën e tij tha: "Jam i lumtur që kemi mundësinë të nxjerrim në sipërfaqe figurat e ndritura që i njeh i gjithë kombi." Monografitë e këtilla, studimet e këtilla duhen me dhon motiv që Gjakova edhe në të ardhmen me pas njerëz me cilë ka më umbur. Me prodhu njerëz, me kriju njerëz që kemi, me nxit që këta i histori, këta i taban në cilin është ndërtu një kultur që sot nuk është vetëm komuna Gjakovës, ta kemi qërë Gjakovë është më madhe se vetëm komuna Gjakovës sot, komuna administrative, mos të arrojmë malsin e madhe, mos të arrojmë pjesë cilat dikur nuk kanë qenë në këtë që ne sot e quajmë komunë, po kanë gravitu në Gjakovë me shekuj. Ndërsa fare në fund, ai që i vuri vulën këtij prurimi, krijuesi Shefqet Sanhasi, tregoi arsyet se pse lexuesi duhet ta ketë në duar këtë libër, duke potencuar arsyen kryesore, kryefjalën e këtij libri, bursh-shtetasin që la gjurmë të pashlyeshme, Suleiman Vokshin. Vepër që i duhet veçanërisht çdo gjakovari ta ketë në shtëpi si kuran të adventarizmit shqiptar, kështu e kanë cilësuar. Sepse është e tër rilindja kombëtare shqiptare dhe kurora e saj lidhe shqiptare e Prizrenit me qeverinë e parë kombëtare të zgjedhur në mënyrën më demokratike. Është e para pas 450 vjetë, pra pas Skënderbeut. Mesjera shidatori Sanhasi tha se ky libër është shkruar me përkushtimat vetar, me dashuri e respekt të veçantë.